Sa të lumtur jemi. Jemi të lumtur unë dhe stafi se kjo javë për neve mbaroi. Nesër e kem një mledhje, e kem asë kem. Po, edhe shkojmë tutje pa humbur kohë që thotë një mik, jam i çmuar, mos t'ja përmeni emrin. Nota e tretë, Ganimetja akoma në litarë. Shokët nuk i tregon të gjermantë. I ndrit shpirti pa në parajs të ndjerës, nuk ka shku me mare. Ishte kjo një kang light motivi kësa jave. E dini pse, besoj, s'ka nevoj mja u spigu. Porosia ime është kjo, dëgjojni këngën e Ganimetit Tërbeshit edhe kur nuk i kemi në shpic. T'ju vje rënd, t'ju vje, thojnë korqarët. Shkoj me pak marketing. Falinderit shumë. Rap, lezet, duar të rukit jetë, falinderit. E keni vëre që shumë rallë përdori fjallën apo epitetin mëj madhi. Se ka edhe një fjallë tjetër që kush është i vogël nëse të gjithë janë të mdhej. Jo se në këtë emision nuk ka pas njerëz, artista, sportista, politikan, profesionist të mdhej, për nuk dua disi ta banalizaj si shprejje. Mirë po, mysafiri sëntëm është pak kontestueshëm i madhë. Arif Ziberi nga Elita 5. Shoq, gjibon, majrje? Majrë ju, majrë. Majrë familja tonë? Shqe, kitë majrë. Shqyqyrë. Që që keni punt me ajrin të tovë, Arif? Po, miri kemi. Jemi qyteti me ndodër në botë. Në botë? Ashtu thuan. Po, flitët që gjendjen ka me përmirësu Ministria e Plakit e Dobërdolit. A, është e vërtet kjo? Kemi shpresë, Arif. Urim edhe ministrat e ri në Macedoni, i gëzofshit, i qkefshit, a për njën e njënin për i ty në ajo? Për një 50% prej atyre i njofë, me ndoj kështu në qëtet që i kam taku, po të të them të drejten për aftësit e tyre, s'kam dhe një diur. Nuk e ndë një informat? Nuk kam dhe një informat, edhe pse në qytet flitet që janë të shkolluam, po dhe të shumë rezultatet si do të vërë. Do me thonë, dheri tash i ke pa në qytet, tash e tutje ka mund si mës me i pa më kërë. Tash do t'i shumë në televizor. Në televizor edhe në përkjere, shtrajtar, blindume, etjera, etjera. E tetova mbetet e ndotur. Po, ashtu është. Po, së është ndotur tetova me njerëze, me muzikë të mire, me arte, kulturë. është ndotur në vetëm nga ajri. Natyrisht, edhe në ashtu edhe nga politika pak. Ajo në Elita 5 me PDSH-na me BDI-n, kanë pytë shumë shikus, po edhe mu pëm interesan. Që them të drejten, une jam i knaqër dhe mburen që grupi im asë njerë nuk është përzi në politikë, do me thonë si takon asë BDI-s, asë PDSH-s. Elita 5 është me populli, me qytetarët e tetovës, do me thonë edhe do të mbetet e tijë gjithë ma. Super, a është Elita 5 me Sali Berishën? Po me dojt ashtë nëse dilë një jashtë për tijë. Po që them të drejten, unë e dua Sali Berishën, pasi që edhe babi ime në vjere ka pasim një Sali, është që... Vetëm përshka kamerë, ka? Ja, po është ma popullor, disush, është ma... Po është e vërtet, të ne në Macedoni edhe në Kosovë. Edhe në Kosovë shumë, si duket për arsyen që është verjor. Kush janë Elita 5? Cilët janë ata antarë, cilët në për vite, a kanë drup në për ko, a jeni prej fillimit njëjtit? Pikës parit ju them se që falimderoj që më keni ftuar në emisionin tuaj, shumë i shikuar të ne në Macedoni. Mire that, e patët një misafir që paradisa e përsola emisionin tuaj dhe kur e pyetët se përmendin dhe një artist që është nga Tetova, nuk ju kujtua se Elita 5 është për Tetova, nëse prej Tetova, nëse nuk e ka ditë që tash i them zotrit të Elita 5 është për Tetova. Elita 5 është në formacionin që edhe ka filluar karjerën, në me thonë jemi ata që edhe para 35 viteve e kemi filluar, jemi të njëtet. Sa janë sakt me vite? 30? 30 disa vite, po me që në ka njoftë opinioni pak me i gjërë jashtë Macedonis, 27 vjetë ka. 27 vjetë? Po ne edhe pare kemi egzistuar, ashtu që jemi 5 ato që kemi filluar karjerën, kemi edhe një antarë që tash shkon ka 20 vite që dhe festojë në Elitën 5 është i madhi Valongashi. Hello, Valon. Që është edhe antarë i
plot fuqishëm i grupit Elita. Absolutisht po. Valonin unë e kam shok mirë që i shkëmbejmë teshat. Po, knishat i kemi për afërsisht sajzat e njëjtë. Elita Ziberi mori emrin e Elitës 5, është kështu, kjo do të thotë që ti absolut pronar i grupit atë. Përderisa ti je aksionar. Po, është e vërtet se kur më ka lindë vajza e parë, e pata nda mendjen që nëse do të jetë vajzë, do të baj emnin e grupit tim. Po, këndon edhe ajo, ka qenë po? A me ndonë me ma rrugën e babit kështu komplet, a është e talentume? Po, thunë se është e talentume, opinioni pak e ka njoftuar, ka talent, po nëse do në të ketë këtë profesion, do të ketë për krajën time, po do të imbetë të asaj të vendosë. Natyrisht, dhe ti si prindë kime i tregu për të mirat edhe të këqijat, edhe për rrugën e gjatë. Po, që të temë drejten edhe pse shumica mendojnë se është një rrugë shumë e kolleshme, është shumë e rëndë, veçanërisht për një vajzë, është strada, në me thonë, kjo rrugë e stradës është e vështirë. Po, sigurisht. Dhe unë që të temë të drejten, vajzës time me më pyet, do t'i kisha thonë që të merë një profesion tjetër, jo. Po pse po thua ashtu? Ti ke kalu fantazin në këtë 30 vjeçar? Po nuk edhe prapë se ki, përveç shkënaqësive që më ka ofru për një vajzë, është në stradën shqiptare, është pak ushtir, që them drejt. Sepse, ku e di, këtu edhe nuk shikohet as shumë kualiteti, po. Ka gjëra tjera që ashtu. Ka këngë që dëgjon dhe ka këngë që shikon. E ajo është. E tha që Elita 5 është nga tetova, këto e din ton shqiptaria, s'ka asnjë diskutim edhe nuk. Safiri ju se. E di, nuk po e përmendim, edhe ai ka qenë pashtu nga tetova, pe di për kënë ekip fjalë. Jo pashtu tetove, ai prej Vethinës tetove. Mos bre, a edhe ju i ndani kështu? Mirë. Tetovën, a e përfaqëson më shumë shkëndija Elita 5? Po shumica thuan edhe shkëndija është klubi madh që e njohin, po kisha thonë se unë mendoj tash, ndoshta edhe gaboj, Elitën 5 ku të shkosh në Shqipëri, në Kosovë, edhe i madhi, edhe i vogli, edhe plaku, besoj se 80% kanë dëgjuar për Elitën 5. Pa tjetër, po edhe gjithë Shqiptaria e në balista, adin kështë që. Edhe unë e vetë nga fillimet kam qenë adhurus që i shkëndis, normal si të tovar, po edhe antari i grupit ka qenë lojtar në fillimet. Cili prej tyre? Besimi ka qenë. Apo? Bateristi i grupit ka qenë edhe lojtar. Në qëfar pozite ka lojtar? Ka lojtë qendër sulmus. Qendër sulmus? Edhe ka qenë shumë i talentu. Bateristi, a ke pak ma i shkurt me shtatë, apo? Jo, sa unë është. Cili ke ma i impact që është? Shok tonë, disat për bashkët cilë t'i gjemë nga Tetova, në thonë që asë njëherë nuk ju kanë dëgju t'u sha, është të vërtet kjo, apo është gënjeshtë? Po jo, nuk sha. Nuk shëqëri i këshut grupit? Po jo, pavarësisht, a shanë, apo nuk shanë? Po shajmë dë njerë, po mundohemi. Në kohën e sotit besoj se është vëshirëm të mos shahesh. Po, është edhe nëse nuk shan goja, shan luk thejnë. Po, mundohemi që mos vërehemi nga të tjerë. Mirë, ani, me përshpërit shaman ka njerë. Nëse nuk do t'ishe roker, Arif, a do t'ishe pilot? Jo, asë njerë. Profesioni vetëm që se kësha punu për asë një shmi. Kam dëgju që je i të mërshëm në aeroplan, tu të shumë. Oshte e vërtet, shumë e vërtet. Këto që jenë kemi kolegë të para. E di kushti ka dhonë informatë. A po thua? Ne i preparat diqka për gjumë, për... Hitë skrymë punë asë një? Nuk krymë punë ku gja. Esni shumë në këmbë dhe me bicikleta, është e vërtet? Ju shojmë të tovë shpesh. Shumë po. Bile, unë ju thash edhe bashkëpunëtorëve të minë këtë emision, që sërë më kara, shkojnë të tovë, ju këmë taku ose dikon të pikafe, ose të ecë, ose... Oshtë e vërtet, e dua bicikletën shumë, e kam, e dua shumë natyren, normal e që shumë me bicikletë, si në kam, shumë pak e përdori veturën. Në cilin ven shqiptari ju kërkojnë mas shumë ti? A kenë, e di që ju dojnë, gjithka kjo është, do të ishte përgjigje klishe dhe nuk ka asë një dilemë në drejtim, po a ka në i ven pak ma specifik që digjët për Elitën 5, në nëzëm? Po t'jemi më korekt, Shqipëria është shumë, Elita 5 është shumë e kërkuar Shqipëri, në presin shumë mirë, por nuk dhe ta në shkalojsh asë Kosovën. Po. Do me thonë, kjo është e vërtet se në Maqedoni jemi shumë pak. Do me thonë, më shumë jemi Shqipëri e në Kosovë se sa në Maqedoni. Në këto dy vende jashtë Maqedonisë. Po, i di unë ato koncertet gjigante, cilat i keni pas mas luftës edhe në Kosovë, po sidomos në fushatat parazgjedhore në Sheshin Skenderbeja,
ajo është e pafundme. Unë e di që në tonë, pa tjetër duna me obo këtë pytje, a mundesh me thonë dy sy, pa problem, 2002, edhe ylli ra në pëll. Dy sy, po, tjetër asisht, 2002, 2002, ylli ra në pëll. Ylli ra në pëll. E, mirë shumë, u koncentrove. A është vërtet që Ermira Mehmeti, jes, përës kjo në shërgjëtësa, a është vërtet që virusi ka 100 sinta? Ndo shta jo, 100, për ka një numër të madhë, që jam i sigur që edhe atë të pyetni nuk e di numërin e saktë. Nuk e din? Është shumë ka dëshirë teknika në ashtu që... Po, 100, jo 100, dyqysh? Jo, 100 nuk i ka. Jo në fjarë, po ka shumë. Po më thonë ka shumë? Po. Për me kopju nuk besoj që keni kopju, pa a ju kopjojnë, a ju kopjojnë. Por, ku e di, unë sa kam vërrejt, këta tritë, sa kam dëgjuar, nuk kam ndoshta di kush. A ju kopjojnë shkombini Smiley? Êshtë diqysh mduket që një farë stili... Po është e i tëtovë, shkombimi është një këngëtar i mirë, e ka rrugën e ti, dhe të mvaret nga i për suksesin, edhe pse shumica më kanë pyet, më kanë thonë, gjalli jo të këndonë shumë mirë, në Shqipërive të. Edhe unë kam thonë, unë gjallë s'kam, unë se e di vajza më këndonë, jo mërë gjalli, kur ma përmendë në shkojë, jo mërë thonë, e kam qytetarë, se kështë jemi bashkë qytetarë. A është vërtet që babaj ti ka qenë një ko menageri grupit Elita 5, apo? Ja, ka qenë menageri grupit Elita 5, baba indjeri i shpat kasapit, nejnë kasapit. Okej, do me thonë, është... Edhe mund të them se meritori mëj matë që për suksesin që ka bo grupi Elita 5 në fillimet e veta, është... është baba i shpatit. Baba i shpatit, që menagjoj shumë mirë grupin në të kohë edhe lindën hitet më të ndaja, tërsi Al Capone të prese shumë. Mirë shumë, Al Capone një tank e dëgjume shumë, sidomos në Shqipëni. Po, e kërkume. Kur kanë mi prej flokë virusje dhe Arif? Të pakten që mësë në gjani me shkombini Smilin, ta shaj... Që thëmë drejten në sonte, kur dhe të këthejmë nesër, dhe të shkoj dhe t'i presë. Dhe t'i presë pak flokë. A mo jo kështu të shkurta si të mjetë, për shembul. Cili grupi huj, më intereson është maj për afert me Elitën 5. Ka qenë një farë, është diskutu që mund tjetë gabim, që keni radikun, keni bo muzik me shkorpionësat, kanë qenë... Na të rego, bashkë më intereson kjo histori, se nuk besoj që keni përmen dikun kështu që keni zbërthu dikun. Po që them drejten, ka qenë viti 2001, ka qenë një periudhë shumë e rëndë për ne, për qytetarët e Maqedonisë, si shkoj luftës, ashtu që ne morëm një ftesë që t'jemi të shfaqim një koncert bashku me grupin e matë Scorpions në Tiranë, shkuam dhamë koncert dhe ate dhe tregoj shashokve, qëndruam një tre ditë bashku me ato në hotel dhe pam thjeshtësin dhe sa të mdhej ishin ato me vepra, po si njërës ishin, hetëshin për stoke jo për... Naturisht. Edhe patëm një përvoj shumë të mirë, patëm koncerte shumë mira me ato dhe kryohëm aty do. A ju mungon kjo modesti artistëve shqiptarë në përgjësi? Që kjo mësë mja vjerë në altë? Mund të thëmë se po. Bile atë e diskutoni me shokët ato ishin të veshën shumë normal, bile disa majca që i kishin diskutoni, e po unë këte majcë nuk i kisha vesha shkurt flejë e jo, mirë po ato nuk i kishin ato komplekse. Me të vërtet ishin shumë njerës komunikativ të mdhej, por me vepra shumë. Do me thonë, mundemi me thonë që Elita 5 mund krasot me një band të tilë të madhë, si sound, si... Si sound, si mund të them se ka vërtet në atë, edhe pse unë mendoj se me Bon Jovi pak jemi. Me Bon Jovi jeni pak madhë. Unë mendoj, tash, mos të them se ato janë shumë të mdhejnë. Krasimet nuk mund bënë, po stili ndoshtarë. Mire, dhe ju nuk jeni dvegjel, janë 10 milion shqiptarë që ju dëgjojnë, që ju kanë dasht pandër prerje për këto 30 vite. Akoma tash i mushni salat dhe kjo ka shumë rëndësi. Po është e vërtet se në dëgjojnë këngët e grupit dhe në për koncerte kemi shumë letë, sepse nga fillimi në barim koncerte ti din këngët dhe publiku kur ti din këngët është shumë letë. Naturisht ju kënoni kryesisht playback, kjo është e ditur. Ja, së këndojmë kur njerë playback, pa marë parësyshe a jemi të lodhër, a
Jemi gjithmonë live dhe publiku atë ditë ta vlerësoi. Albumi fundit, Mohikani fundit, kështu quhet, apo? Çka e dallon nga të tjerët? Keni thonë që ka diçka inovacione brenda tij. Po për ato inovacione duhet më e pyet kompozitorin Virusin, po për mua është albumi më I mirë që grupi Elita 5 deri më sot ka publikuar. Edhe klipin cilin e keni bërë është film definitivisht. Është shumë mirë e kanë bërë dhe albumi I gjithë albumi ai që e ndëgjon prej fillimit deri në fund e vërejnë se ka këngë shumë të mira. Po është I veçantë, vret që ka diçka tjetër. Po edhe ta... kënga që u veçu nga albumi është e kënga më falë. Po. Edhe pak një videoklip shumë të mirë, të mrekullueshëm. Po veç radiot në Kosovë e kanë marrë kryesisht për YouTube-it edhe I kanë ngatru shpesh dëgjuesit. Sepse kanë lëshu me pjesën e luftës, me atë intron. Po jo, është veç spota jo, introja. E di që ka egzistu edhe një variant tjetër, një verzion tjetër për radio. Cili është prej këngëtarëve më të suksesshëm I cili ka kalu në për studion e virusit? E di që ti nuk je I angazhum shumë në studio. Jo, po, do me thonë virusi e posedon studion jashtë grupit, do me thonë, është e prona private e ti, aje e menagjon, kanë kalu shumë këngëtarë, nuk ka emën e estradës shqiptare që nuk ka kalu në për atë studio. Studion, po kush ka qenë më I madhi, se di. Më I madhi, të mdhaj, na jena krejt, adem, po dve gjelësumet kërkush. Po, du të në se di. Une, tash pëtë nga bashkangjitën edhe disa misafir tjerë, muj me të falimderu shumë që I ardhë prej të tovës direktot, I kime qëndru akoma prej neve, na kem vendos me të pagu sonte sa ke marrë një hernik në Kopenhagen. Do me thonë, paka shumë... Atër do me thonë hishë, s'ka të gjohë. Hamburger. Hamburger. Mira tërë, falinderit, po shkojmë tashë po iftoj mjësafir tjerë, nuk është një, nuk jonë dy, jonë disa mëdhët mjësafir. Kam kënaci që të pari në skenë taftoj profesor Luan Dakën, I cili do të vijë nga dalë poshtë, drejtoreshën e teatrit Faruk Begolli, Buqe Berishën. Mirava, profe, urnani. Se mirava, urnani, përdo. Mirava, mirava, patume, mirava, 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 mirava. Shë qëshe boni, zgjidhjen. Hajde, ullën, shlirë, ku të doni, në përqoshe, derisa qatë, mirë, kësherë. Ki mundësi mësë me uverejtë, po, kështu, mistafer të tjerë, ja, dhe një kariko shtë aty, ullën karikën ti me shlirë, unë jëmë një koqerë, unë e duna me najtë në kam, pas një problem. Përveç profesorit Luan, edhe Buqës, e cila është drejtoreshë të atërit Faruk Begolli, me mua është Fatlume Bunjaku, falimderit, Adelina Zekoli, Vjolca Hoti, Valmir Krasnici, minoriteti vetëm në këtë shfaqi, Laureta Gashi, Arta Lahu, Vjosa Malokaj, edhe Flutura Aliu. Falimderit shumë. Cila ke pytja që dashtë mi abo Vjosës, diçka pak marët? Atere, vetëm pak. Pytjen cilën kom ja bo Vjosës është se si e ka kryuar krisin ajo. E të regoj pak ma bun, apon? Bon, qysh dush, kur dush. Nëse jeni dakord, pëdëgjojmë një erë të madhin Arif Ziberin, e pas taj njera atohemi edhe e nisim bisedën seriosisht. Shkena për ti, falimderit shumë. Me mua nuk shpon Se s'pëthua
më, mos më mundo shumë. E nëse nuk më do, thua që të përgatitem unë. Nuk kam unë diktator, s'të të tiroj me zor. Edhe pse dua t'jem me ti, përqyqe thua je, pa frike druaj t'jem. Dhe t'jet fund o fillimi ri. Nuk kam unë diktator, s'të të tiroj me zor. Edhe pse dua t'jem me ti, përqyqe thua je, pa frike druaj t'jem. Dhe t'jet fund o fillimi ri. Sa her dalim ne të dy, shqikon lungë e nuk dhe bustjesh. Mos më le në fritje zemë, mos më mundo shumë. E nëse nuk më do, thua që të përgatitem pun. Nuk jam unë diktator, s'të të tiroj me zor. Edhe pse dua t'jem me dhe tjetë fundo fillimi ri. Nuk jam unë diktator, s'të deptiroj me zor. Edhe pse dua t'jem me ti, përqyqen thua je, pa frike drua tje. Dhe tjetë fundo fillimi ri. Faleminderit. Bravo! Faleminderit shumë Arifit. Arifi do të kthehet në vendin e vet. Faleminderit shumë. Deri sa ura atum, për na aktor tina modest nuk na ajnin, fort për karika kështu me nëzon, pas disave që... Fortuna, ku shkoj? Po, Fortuna si agabu me emrin, realisht na ja kanë gabu bashkëpunëtorët e mi, po s'ka problem, është Fortuna Aliu, jo Flutura Aliu. Edhe ti e vetëm 16 vjetë, apo dhe nuk je aktore, po ke konkuru. Unë ti është këmë audicionu edhe ju këmë pëqy, këmë pas fatin. Ke pas fatin. Ti ajo me ato robat e kuqe, apo me atë zonin e... Bana Lutolli, shumë mirë, se kam qenë premier. Faleminderit. A, të filloj me profesorin. Profesor, mirama dhe mirë se erdhe. Ju s'keni nevoj për mikrofon, sepse e keni këtë privilegj. Privilegjin ja u ofron karjera, mosha jo, se një djali i ri alo. Faleminderit. Po, cili është dalimin mes këti profesori? Po. Me atë profesorin cilin kemi lujtë onë dhe gjeneratat para me... Më. Cila e veçanta? Po, Fatmir, shfaqja që kemi punu me ekipin është ai stil, pra ai zhanër i shfaqjeve komedi, pra me akcente kritike për disa fenomene kështu jo të mira në shoqëri, eventualisht me ndonjë satirë, me ndonjë kritikë, po një komedi, po natë stil, pra fërsisht, po ka disa elemente të veçanta, ndryshon në disa
pika nuk është identike, do të thotë nuk është kopje, fotokopjume, dhe shumë tume, ka të vetat, për ka dhe specifikat të vetat, një prej të veçantave që më duket që pra është shumë sharmante, ja kemi arrit mirë se janë 7 goca dhe një qun, një djalë, pa ashtu mbështetur Fatmir, po mirë ja bane. Çikoja po? Ati përmësyshe ke tash, ati zëtë. Do më thotë, edhe kjo, po, në anën tjetër, pra si e ceke, kjo voglushja, kjo vajza është nxënëse në gjimnazin, në Sami Frashëri, në klasën e 11, pra në audicion ishte, do më thotë shfaqja, kur është para se të përgatitej, Fatmir, kemi pas audicion për audicionin. Pra, aty në la mbresa, për shtypje të mira kjo vajzë, dhe duke dashur me një sinceritet, me një dashamirësit madhe, pra unë pata dëshirë dhe u pajtu edhe menagjmenti edhe buqja, kolegja, që ta angazhojmë edhe këtë vajzë edhe që nuk është aktore, por është një nxënëse, duke pas respekt, mirë kuptim për talentin e saj, me u bashkan gjitë me ekip, pasta janë e veçanta, tjetër është se janë 3 student në vitin e 2 të aktrimit, pra këtu, pra Vali, Arta, Laureta, janë 2 goca dhe kyqun janë student. Në vitin e 2, student. Pa, ndërsa tjera, goca, damat tjera, janë që kanë kry fakultetin arteve, kanë diplomu në drejtim të aktrimit, dhe tani vazhdojnë ecin tutje me guxim, me trimëri, për para. Shumë forë, për para. Buqe, teatri quhet Faruk Begolli. A është kështo? Po, kështo. Tash është shumë palidhe me vetë se Faruk Begolli, po që shërë drejt e kjo punë? Kemi folë gjatë, të më thonë edhe me Ilirin i cili është me kione, më thonë jo, njeri i cili nështë ta me mas shumë të dashuri e ka kryu atë oaz që pithom për shumë tri ka me qenë oaz e knatsisë dhe e promovimit tyne, si që ka ndodhë dhe me këtë. Ajo është teatri maj kompletum në Kosovë, është teatri që nuk ka... Zakonisht oazat jënë të kompletume edhe jënë afë për rreth ka gjona... Po oazat shpeshjën edhe Fata Morgana, adin afro është duken, adin po kja... Kjo është shumë reale, nuk po zhduket. Nuk po zhduket, vish po rritët. Do me thunë kemi bisedu gjatë dhe nështë aprej, gjithë mund duhet me qenë dikush që i mendon gjanat tila. Në takime e Sipër kemi vendosë me qenë emni Profesorit Faruk dhe unë jom shumë e lumëtën. Edhe unë e më shumë i lumë tërë që... Që në pjesë dhe më ka dhunë fati që ta u thjeshtë një teatr, sidomas me emën të profesorit Faruk, se... Drejtoresha e pare, teatrit pare Faruk Begolli. Edhe pësë unë mendoj që nuk do duhet tjetë vetëm institucion në Kosovë që barë këtë emër, po ju e keni fillu. Veçantia dhe mira e këtia emënet në atë institucion që është institucion jo publik, është institucion që i takon sektorit privat dhe është kujtu që ta... Ta rikësen në emnin e njeri që ka qenë edhe është ende, do më thonë se artistat për muzit desin kur, gjithmon është, në që se nuk është fizikisht, gjithmon është mes bisedave tona. Nuk e di a egzistan që ka lënë një dit që na nuk e përmenim që kemi pas fatin me qenë studenta tina. Kështu që është knaci shumë e madhe që një institucion i til, po e veçan të thashe dhe njerë është që aj institucion nuk i takon sektorit publik, do me thonë po sektorit privat, është edhe ma madhe. Edhe plus falë madhe, po menoj për mua dhe për ty kishme... Adin në qofë se vynë me menagju prej ullësës fundit të e para është, jo ndo kalori digjën aty. Po, me dy kate është, nuk është një. Po, natyresht, pa, anima me pas punë katin e dyte dhe... Jo dush me pas, nuk i qare. Unë e visë që i kom hek do kila, që është dushte? Po, edhe unë e më ka i heki, nuk është kes. Arif, që shjeti me pesh marsh, më ti mira, po. Mundohem pak. A kështu në dërë vite ish, në duke t'jo, a? Qatë a i kumë shtu 30, 70, 25, vjetat e mija nuk jam. Për shembul, momentalisht, jom të u mundu me hjek një valmir komplet. A i ki 70 kg? Jo. Sa?
I kom gjatë të pas. Ufa, kur gjatë, gjuna. Gjdo ditë fitness. Gjuna, gjuna, gjuna. Unë i mati, unë për kundrejti, unë i mati, so i kom shtu 0.1, 0.2. Bush me ardhë me u shkëmby unë e ti. Po, ti me marti qka prej me, unë e di qka prej te dhe edhe bohët taman. Ajti a japim fjallin pak lauretës, e cila në shfaqjen cilën e pam, ka luajtur një karakter Shqipnis. Edhe ajo pa ishte e sakt. Pa. Që nuk dëgjojnë fare që apo thu, pa. E njekin qëllimin e tyne, pa. Edhe hinën NATO. Këtë që... Atëherë... Edhe kjo atëherë është të Shqipnisë. Po. Atëherë... Kjo është mi ashtru vetës o borin për me mri dërit e mendimi. Po. Atëherë me qenë një karakter ndryshe pre asaj që je dhe me kryu diçka tjetër, është vetë aktorit cili vjen mundësia mu konë diçka tjetër në skenë. E me finalizu ato me sukses edhe me arrit më konë bindse si tira nase, kjo ka qenë për mua. Tek shfaqja profesor se jom talent, do me thonë, unë si Dorel kam pas gjestet, dialektin më ndryshe, është dasht me punu, do me thonë, gjdo dit, me marë, me punu. Kogja shumë. Kogja shumë. Kogja shumë, se di është kjo fazë, unë kam lujt në talentin në pjesën e pestë, i kemi pas nga 2-300 reprizat, një i të nxoja u dëshiroj edhe juve, po e di qëfar vështërsi ka, sidomos të momentin kur ti e menon që në filan shtosin kanë me kesh, e bashkë aty nuk kesh kërkush. E kjo më kanë do. Keshin kredi kun tjetër, e mandej në reprizën tjetër, insiston që ato e keshin këto. Adin ta huqin sistemin kështu që e kom këtë eksperiment. A e ditë që ka thojmë në? Kur del, do të Valmiri, ose na e prismi që masa e ka prit, dhe më thonë, herën e kalu me mami që aty, dhes që tu, e bashkë që aty... Po, që aty shukatët. Shukatët. Fatlume, qështë ka qenë për ty, ti e para e fillan shfaqen, mere mikrofonin, të lutem. Fillimisht, para se me kalu të karakteri, me sfigu pak karakterin të rinë e kom lujt... A përshëndet stafin, ato... A, apo... Okej. Shumë të mire kena stafin, qyre si të manjet se tjetëri bendin... Jënë pak me shaper, po... Ku ishim të pytja? Po. Jo, veç deshta me cikë që për mu tek në fillim të karierës ka qenë shumë ndere dhe knaqësi me qenë pjesë e një formatit t'il të shfaqes, cilin unë jo me eduku si fmi edhe kom pa si fmi, e kom djek dhe me thonë. Edhe kush e ka me ndu që ka me marrë drada ndëherë që unë e kom e lujtë, kom e qenë pjesë e këti projekte. Ka qenë ndere privilegjë knaqësi me punu edhe me profesorin edhe për posa asaj ka qenë ndirë që është hapë një teatër i ri edhe ne do me thonë si ekipe kemi hapë teatëri me këtë shfaqje e sidomos që e cek edhe në fillim veçantia ma madhe e kësa njëjari është emru me emri Faruk Begolli me një artist shumë të madhë. Për këtë arsye po them që ndihem shumë e privilegjuar edhe e ndërume me një farë forme. E personajit cilin une e lujnë këtë shfaqje është një vajzë e cila ka shumë vetëbesim, bile vetëbesim të tepruar, po kështu është e hushtë komplet. është e hushtë edhe... Pa nuk i pash edhe tjerë që i kemë bashkë taman. Kjo vajzë e që unë vetë në divë kështu për ndryshe, edhe konkurën që 12 vjetë në për audicione, në provime pranuse, në aktreme, në për programet ndryshme artistike edhe nuk e pranojnë, edhe adi pëse nuk e pranojnë, vesë pëse ja ka një nati shumë, shumë ja ka një nati. Po zakonisht dhe kështë na i ka një nati drejtë. Po dhe po, edhe kjo vje me provu fatin të profesori jam talent, edhe kështu. Profa, të... Po, profa, të... Ajo për balë... Cili prej karaktereve imiton fëmin të klipi Rita Orës? Po, Vjosa, apo, ajo ka qenë pjesë fantastike për mu, jem shkyt të kjesh. Kulme. Po, menaj, adhe nuk e di e kanë kuptu krejtve që... Absurde. Po, rebreti ti e mashkullve që ti rejtë që... Cila ke pytja së... Jo, jo, eksperienca jote, kalzom, qysh krejt ka qenë, edhe nëse dan lauretës mi u përgjigjë në ato që të pytim a herët. Shqa lauret, të lutëm, tani është momenti. Një nevoj, na i dërgon me e-mailat përgjigje, mos unë gushtë. Okej, me Snapchat, ma mirë.
Unë e kom një karakter pak çuditshëm, i den krejt senet. Është më e bukra në botë. Ma lezetshmja, din edhe anglisht, edhe andrat ishe anglisht. Me përkthime titra. Edhe me përkthime titra, me krejt. Edhe... Qyre, unë e më shikus shumë i mirë, ju këmë për cilë krejt vatë. Edhe pas ke majtë krejt manë. Një pjesë. Po vjenë shumë mirë. Krisi, emrin e vërtit e ka Gjilajmune Berisha, ama shkurt e thrasin Kris. Kris, yeah. Edhe Krisi e donë shumë vetën, edhe është kritë ndryshe prej Vjosës, në realitet. Se Vjosa nuk e donë vetën, a? Po, e donë Vjosa vetën, po unë e si di krejtë sanet. Krisi është maj menë qërësone shumë. Okej, mirë shumë. Edhe qka që, së përdi që atjetë? Kalejte prizdreni mikrofonit. Po, unë e jam Vjolca Hoti, për ndryshe Gjulbahar Gjergjizi të fekqiu Kërk Bunari, te roli jam, Prizrenasja. Unë e jam shumë i sigur që profat kanë dihmu shumë rrëth karakterit tonë, sepse karakterit ti i famë shumë pashtu në talent. Pa ndimen e profit, absolutisht asë një unë që tu s'kishim me qenë. Po, si dëmës... Sidomos në theksin e Prizrenit, në mënyrën se si flasin. Pak më nga ndimua dhe që jam e Prizrenit. Po, natyrisht. Edhe tash, për momentin jam në Prizren, veç erra për emision të juin këtu, kam shku për me përforcu pak karakterin, se aty shumë më ndihman. Ti frizere nuk e për një me, po? Jam me profesionet frizere, kështu që më ka ndihmua dhe profesionet e mija edhe vendi edhe kështu që... A është e vërtet që një salon i bukurisë është një faruv kryshin, faruv? Po, po, kom përvoj, kom pas edhe dyqantimin, do me thoni feme nëse rrinë 3 ure aty, normal të regon kret historinë vetë. Pa, nuk është bashkë normal, po... Po, ama kur të rrinë 3 ure, normal që diqka pa i dojë, se lenë. E, ajo në mod alo ato farë shanxerat krytë në anë atona që ishtë ishtë nga... Tash është në mod, është botoksi flokve. Botoksi flokve? Po, që... Ajo floki që ka kone e dekme, na po në gjallim, po frim flokin, po zbukurojmë flokin. Mirë shumë, përderi sa ti e Prizrenit, ti nuk je Sadovinës. Nuk je, e ke bo një karakter me prejardhje nga, në ke thonë që s'ke qenë asë në viti, asë në Sadovinë, asë njëherë. Jo, nuk kam qenë. Sa për informat me ta korektu linjen dramaturgjike, vitia... Sadovina është komun e Vitis. Kryetari cilin ti e përmen shfaqi, Lutfi Aziri është kryetari një komunë tjetër, po e ke lidhë puna vathit, apo? Po që është një shka? Kalzana pak, qysh është ti e prej Suarekës me lujt një karakter të një qyteti tjetër? Po, pra unë jam prej Suarekës, e kam lujt një karakter prej Sadovinës, komunës Vitis, edhe pse do të me shku me vizetu atë vend. Po, është vend shumë i bukur, ka pas... Një regjisori një uri Kosovës, po ja përmend i emrin, është me prijarë dhe i ati vendi, edhe Sadovina ka pas një klub shumë një urë të futbolit para luftës, Uniteti. Mirë, futbol me rëndësi. Pra, Dëbora është tip me ambicje, po? Dëbora, kështë ka qene? Dëbora. Po. Me ambicje të meshkuj. Pra ajo vetëm punë donë, nuk donë fjallë, donë punë, se në qkajnë originale, ambicjet me shkoj për futbol, në ashtë ta do të qyrë me edhe futbol, më nëtë me lujtë. Kaqë. E, po du me ju pytë me promaj, që shi keni punë, ta ju kanë zonë promaj ndë njerë? Mu personalisht jo. A kine informat për promajen? Jo. Jo? Hajtë kalëzëm pak për shfaqin eksperienca jote. Më pëlqira për fund. Qëto dhe ishta me thonë së mbla. Po. Edhe dhe ishta me thonë është ndere dhe shumë knaci me marë pjesë me një shfaqje ku po me këtë shfaqje po apet një teatr i ri. Edhe tjetra, saj përket karakterit, Merlinka është vajzë me vetëbesim të tepruar. Edhe ku të shkon e kaldre, e kaldre, e kaldre. Po. Nuk mundi me gjithë kove të fundit femra me vetë besim të tëpruar. Puna promaje, sush është të ti? Mere mikrofonin. Mu kursu nga ka për vete. A e shojmë qytetarë? Jam e forë qëlek. A e shojmë qytetarë që kanë thonë? A banë? A shkojmë e voksa? Shkojmë. U këthujmë studio, falinderit për duar trokitje që tash po fillojnë. Valmir. Po. Ti e përmbyllë shfaqin,
Po. Edhe më ke dok një far Jim Carrey shqiptar, adin, me ekstremitetet, me gega shumë, po mënoj, kompliment, ajo është një loj që su në banë barë gjithë kush, disa e preferojnë, disa jo, po ti ke qenë shumë komik. Faleminderit. Veç i ka qa? Jo, veç vanë. Veç mas... A umorën veç dhe me këpallë mirë, se 20 euro i ki në fondë. Këmë thonë, mas i ta marrogën. Po, mirë shumë. Veç ma së më jo për kompliment që si Jim Carrey shqiptare, është kompliment shumë i madhe, faleminderit. Tanushi, për kundrejt këtë këtune që s'janë normal, Tanushi është shumë normal, unë nuk di jo. Jo, Tanushi, unë për veti e du shumë atë karakter, e këmë bo me një vullnet jashtë zakonë shumë, që definitivisht soherë jëmë dalë në prova, ose soherë jëmë këmë najtë në ashtë të në shpejë dhe këmë pasë, këmë përvu vazhdimisht dhe ti, se Tanushi është edhe pak ma i pashëm kështu si unë në ftyrë, e ka një ftyrë pak ma dhe veçantë, edhe në ashtë të është edhe pak, Tanushi është diçka që ka gjithë mund këmë pasë qefë me bëa, gjithë mund këmë pasë qefë me bëa dhe për që dhjem erdhë rasti me bëa pikrisht ato që këmë dashtë. Po, ti student të aktrimit, ashtë qështu? Po, pa tjetë. Profesor Astrid Kaboshi. Mirë shumë. Astridja, e ka pa shfaqin akoma, apo e ka pa karakterin? Nuk jam i sigurt. A jo, a? Jo. Mirë shumë. Qfar profesori është Astridi? Është... E këtë zofali. Jo. Maj mire. është përmendim temen... Palot, butësisht. Kuptuat që... Jo, është i jashtë zakon shumë. Shumë mirë, falënderit shumë. Fortuna, e kom një pytje, edhe me të kujtu diçka, me kujtu buqës si dëmas, është një aktore, kolege jam, ja Yulka Gashi. Unë i këmë thunë, bëne e fjorë. A i këtë thonë, do me thonë, mirë atër për publikun, ajo e ka njësë karjerën si ti, do me thonë, një vjetë ma heret moshës për me konkuru në fakultet të arteve. Edhe ka konkuru ma heret, fakulteti ka pas mundësu për shkak që ka qenë talent, kështu që të njëjtën gjatë, të dëshiroj ty edhe të njëjtën sukses si të asaj. Buqe, kur mundet shikuesi rëndëmt me pa shfaqjen, ku mundet, sa kushton bileta, qysh duhet me ardhë deri atje? Çdo tetë, do më thonë nesër mrama, e kemi shfaqjen. Do më thonë pas një rujt ditën tradicionale talentit. Po, e kemi rujt ditën tradicionale talentit. Për student, për pensionist edhe për njerëzi me nevoja të veçanta është bileta 1 euro, kurse për shikuesin e rëndëmt është 3 euro. Ka shumë interesim, shumë të madhë, kështu që jëmë shumë e knaqën. E di që keni... Shumë knaqësi është mi shqit dy biletat të para. Po, ajo është shumë knaqësi. Do me thonë pjesë historike, apo? Bashkë pjesë historike. Prof, sa repriza po ta mërmenja që kom e imri kjo talent? Fatmir, unë jam optimist. Shfaqja ka rrit një kondicion shumë të mirë. Ashtë një shfaqje tashë që ka formë të mirë dhe duhet jetë shumë jetë gjatë. Kjo shfaqje duhet jetë shumë jetë gjatë, për dhe menajmenti edhe njerë që u dheqin, punojnë në AAB, janë punëtor të vyshëm, janë profesionist, janë luftetar, që luftojnë, mundonë, unë jam shumë i sigurt se edhe kjo shfaqje do të ketë jetë të gjatë, sikur shfaqjet e më pashme të talentin edhe aty ku ke lujt ti e koleg tjerë, jam shumë optimist. Mirë shumë, ashtë shtirë fare shkurt për aktort, për me u këthy edhe pak të Arifi, pastaj mishti shqiptart me kesh. Mere mikrofonin, të lutem, po? Jo, nuk është shtirë mishti shqiptart me kesh. Se ti parasysh matë priru jena me këshyr një serial turqesht me... O, turbura e zdi, me dhe gjaba, dhe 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 ma... Se një qok se vjërëm, gjilbahar. Jok. Kur delin s'ken, kur t'je me vetë besim edhe je sigur të ato qka po e flet edhe me ndonë që është mirë, atëherë besoj që edhe publiku është i knaqën me ty edhe busqeshet, është ma i lirë, a nëse ka trema ose jenë angth, a i ndijet shumë keq edhe s'munët edhe mu liru me kesh. Se e kom vrejtu, ne kom një poezi shumë të dhimshme. Aty? Po, limshme është. Limshme. Ata po i vjen me kesh, ama është teksti shumë, shumë është i dhimshme e pak ponalen. E mas ne unë në fund po thëmë, tri pika hetimet vazhdojnë, mas ne po shlirojnë. Mirë shumë. Cilat jonë planet, Fatlume, mas këti projekti, me mikrofon? Okej.
tash reprizat e kësaj shfaqje, mm-hmm. domethënë, të njëjtën kuj kam reprizat e dy shfaqjeve tjera, mm-hmm. të shfaqjes firma Kashve, cila ka qenë premier në qershorin e vitit kaluar. Ndë shfaqjet më të bukura kove të fundit. Okej, okay, dhe mirë që të ka pëlqy. Edhe unë jam ndjerë shumë mirë që kam qenë pjesë e atij ekipi. Gjithashtu janë reprizat edhe shfaqjes tjetër që kemi punuar në dhjetor të vitit mm-hmm. kaluar, This is our youth, regjia Fatos Berisha. Edhe një herë titull. This is our youth. Përndryshe e kemi quajtur edhe #2015 sepse kemi lidh me disa ngjarje aktuale që kanë ndodhur gjatë vitit 2015. Edhe për pas asaj tash më njëherë kam marrë ofertë me një shfaqje të re që për 3 ditë pritet me fillu provat. Super. Një film i ri i metrazhit shkurt. Do me thonë angazhime pa fund. Mirë, në krasim qysh me rethona dhe qysh unë komendu, mirë, nuk është keq. Natyrisht, na gjithmonë kemi qef edhe ma mirë edhe ma shumë se si aktor edhe si artist kemi ambicjet mdoja. Nuk në gjemi me pak... Tu e marrë parasyshin Kosovë, po jesin gjdo dite ma pak njerës, ko me pas punë ma shumë po besa. Okej, përshrim interesant. Fortun, një pytje për ty, mikrofonin të lutem, a ke ndërmend me konkuru në fakultet arteve? A është kjo ambicia, a është andra jote? Po, kjo është. Vjen njoftume me rogat? Jam e njoftume që një moment më nësh me pas punë dhe momentin tjetër s'munësh, po jam e gatshme. Mirë shumë, bravo. Tregom një ju që një student alo, a është një shfaqje diplomës në plan, cilat jonë ambicjet, ku doni me mri? Për mu mas parë qëllimi kryesor, qëllimi kryesor është, oh, këndu një këmë, qëllimi kryesor është mi përfundu studimet me sukses, mm-hmm. Kom, jam pak principiel që kom qef gjdo sa me bo me ko, pa? Edhe nuk du me lonë kur gjohet, diçka që ka... Ti në bas tekstit i Gjakovës, apo? Po, jam i Gjakovës, po... Po. Po. Edhe jam pak principiel edhe pa? Nuk du me lonë sanat për nesër që ka mu imi bo për sot. I kursen pare të këto po, farë. E masit i kry studimet, masit i kry studimet, atëherë... Me qelë një butik. Qajo. Mirë shumë. Po dhe fjallin edhe njerë, i dashtu në Arif. Unë e nemri tim dhe shtë të të falimderoj që më bon eftesën që jem pjesë e këti emisioni, po duhe një histori të shkurt të. Hajde, po. Son të e të falimderoj që me ke realizu një andër të kamoqme që e kam pas. Unë e përshëndes orkestrin e mrekullueshëm, po një andër të orkestrit në kohën e rinis, në kohën e une dhe shoqëria ime, ai ka qenë pjesë një bendi shumë të madh shtetit të tërshëm. Një grupe Sarajevës që ne e kemi dash shumë dhe në atë kohë kam pas ëndër që ta takoja. Po të më thonte dikush atëherë se ti do të këndosh, ai do të jetë në përcjellje, nuk do e besoja. Edhe... Edhe... Sonte... Sonte... Falenderoj shumë që sonte ma realizove ëndrën që në përcjelljen ti me tjetë i madhi Sheki Hoqë. Nuk e pas në ditë. Sheki qënë kam? Sheki... Falënderit Sheki. Sheki, falënderit shumë. Ky është Sheki, djali i ri. Mirë, në që disponim, a mundemi me të ndëgju edhe një herë në skenë. Skena për të falënderit. Që në shlirë, që do një bënë? Vesh, këshurë në cila kanë gështë. Dhe ke frikë të shoki shëndra Shuaj dritën dize zemrën Do të më gjesh mua mrenda Nëse son të ndihesh vetën Dhe ke frikë të shoki shëndra Shuaj dritën dize zemrën Do të më gjesh mua mrenda Dhe lindi kënga e dashuris Që kur për ty s'do t'ket mari Kjo këngë për je Betet kujtimet t'ja se nuk do ndroj Le
vetë ma falin botën mua Shdo vejs tjetër që e takoj Bën ma tepër që të dua Me ty asje nuk do të roj Vetë ma falin botën mua Shdo vejs tjetër që e takoj Bën ma tepër që të dua Që kur për ty s'do t'ket mali, kjo kër për jet, betet kujti. Faleminderit, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Arif, faleminderit, faleminderit shumë. Te për falënderit Arif Ziberit nga grupi legendare Elita 5, me cilin shumica prej nesh, s'po thom jemi rritë se pibjen që këta jonë plak, pësor që ashtu, po kemi kalu vitet matë mira të i dëgju e të u knash me ta. Falënderit profesorit Luan shumë që keni qenë sonë të meneve. Buqe, mua dhe ty përna mbetet me iftu... Nesër mrama, ata që nuk kanë mri me ble biletat, dëvinë, dhe me pa një shfaqje shumë, shumë të mirë, të kanëshëm. Pse s'me mendoni me shqit bileta vjetore, me blej karikën për shambu? Po, dhe ato e kemi mendu. Unë për i blej dy për veti me një herë. Hajde. Dy për veti edhe një për gru. Po, për hajtë poshë. Parët mas emisionet. Ja, më gjyra logari, ju e një institucion serios. Po, ashtu pata knaci që sonte me muaj, pata emrat e... skenës shqiptare të sardhmës, po i thome Ren, Fatlume Bunjaku, Adelina Zekoli, Vjolca Hoti, Valmir Krasnici nga Gjakova, Laureta Gashi, Arta Lahu, Vjosa Malokaj, e cila nuk na u përgjegjë në pytjën e Lauretës, edhe Fortuna Aliu, të cilës posta që dërësht i dëshirojnë një sukses të madhë, sepse është një rrug e gjatë para te. Shikus të ndëruar shimi të hënën, e tash ju lëm me urime dhe përshëndetje. Me këngën, koka në Stambole, trupi në Janin, Hala Gjevria i uron djalit të vllaut Misadit, regjistrimi në shoqatën e gjyetarve dhe i qon porosi, kujdes loqka ime se dreqi e mbush, dhe mos vraj dera tegër në këto kose është haram. Hala të donë shumë mirësat se ma qon malin e babës. Unë të dua vetëm ti. Me këngën e poqarit ku thehet vazoja, vlau Turgut Hamdi e përshëndit vlaun tjetër Gjergjin dhe vlaun Qiqariton, i cili dje ishte transferuar në Osa Suna. I përshëndit të gjithë dhe thot që së shpejti para verës du të shihemi në vushtri. Dhe i thot, që kemi more vla, mali më kamar me t'pa, po ashtu i përshëndet një pat e vogël, Mesin, Ronaldon, dhe ne i mari të vogël i uron shërim sa më të shpejt, pasi që e theu këmbën, në skim. Shpirtime me, ti kam bërë,